David Cameron, njeriu i vetmuar i Europës. Kështu është quajtur nga media ndërkombëtare kryeministri i Britanisë së Madhe, një ditë pasi vendosi veton që ndau vendin e tij nga pjesa tjetër e BE. Me vendimin për të mos u bashkuar vendeve anëtare të Unionit në paktin për zgjidhjen e krizës në BE, Cameron u kthye në kryeministrin e parë që vendos veto në një traktat të Bashkimit Evropian. Nga shumë analistë, ky vendim është parë si një krisje e Unionit 27 anëtarësh. Kryeministri britanik provokoi një zemërim të madh mes liderëve evropian, si të ngriti një pikëpyetje të madhe: cila do të jetë armia e Britanisë së Madhe? Krisja erdhi pasi presidenti francez Sarkozy refuzoi kushtin e Cameron për nënshkrimin e marrëveshjes që ishte mbrojtja legale për Londrën. Pas kësaj, Cameron nuk pranoi të mbështesë planin Merkozy për krijimin e një unioni fiskal në Eurozonë. Në fund të samitit, 26 vende anëtare të BE nënshkruan paketën e ri që pritet të firmoset në mars të vitit 2012 në samitin e ardhshëm, por një pjesë e rëndësishme e Unionit, Britania e Madhe, mbeti e izoluar. Revista prestigjioze The Economist e ka cilësuar samitin e 9 dhjetorit si divorcin e madh të Evropës, teksa Unioni po shkon drejt bipolarizimit, edhe pse një gjë e tillë nuk pranohet nga Sarkozy.